Mish të dashur, mirë më gjesë, mirë gjesë për ata që sapo na bashkuar, në e bashkuar, u rikëthyrë në transmitim të drejt për drejt, ju këtëonë nësi kishim varuar, po jo, në sapo kemi filuar, sepse ora shënon në 97 minuta do të jemi bashkë gjenë në 10.00, Deri sa të bindemi që i keni marrë dozën e domës doshme të kafeinës, edhe pëse tani do flasim për dikë që nuk e kishte shumë qef kafeinën, kam vështive në kishte pak, atë ere vetë maksimum i kafe turke, bëshaka, është me mua të uta votës ministre e drejtsisë, mirë mëgjesë si Vetëm sa afë më afër që ti u dëgjojnë ata që na ndjekin nga njëra, në një radio 105.7. Si keni punë zonja Vodo? Gjithçka mirë. Gjithçka mirë. Mirë, lash më kaq e shoh nga nga shikimi ndërkohë uh, ë u surprizova seriozisht kur mora vesh që fondacioni që Mal Stafa, një nga organizatat le të themi në Universin e Partisë Socialiste, ishte ende aktive. Ne kujtonim se ishin mbyllur stafet me Qemal Stafën. A, jo, absolutisht. Gjitho parti politike ka nevojë për një fundacion politik që e mbështet, uh, mund të quet ndryshe një qëndër hulumtuese. Kjo, think tanku i pësës? Think tank, po, po. Ashtu? Edhe Gjitho parti politike në fakt e vogël, apo e madhe, në pushtet, ose jo, ka nevojë për një fundacion politik që është i angazhuar jo vetëm me trajnime, por edhe me hulumtime. Ndërkohë, praktikisht një akademi politike edhe pse të gjithë kishin përshtypjen që akademia dhe shkolla politike çdo parti zakonisht janë formë trinore. Uh, në fakt jo, sepse është e hapur për profesionistë të rinj, edhe ne A, uh, të rekrutonin njerëz që nuk janë parimisht <laughs> të pasur domethënë. Uh, Atëherë, jo pa tjetër është kështë qëllimi, mm -hmm. sigurisht që janë të mjërpritur të gjitha ta që janë simpatizanta, po që kam bindjet majta, por ë uh, nuk është qëllim në vetvete patjetër është uh, edhe një nga qëllimet e fondacionit që të mund të trajnojë liderat në përgjithësi. Po marrim një shembull, ka trajnimin liderash vërdall, ka 1 milion njerëz që si ofrojnë trajnimin liderash në Shqipëri. ë uh, nuk jam uh, është diçka <laughs> është diçka e ndryshme sepse po okay. uh, po ju, po ju marr një shembull, po. ne bashkunohemi me fondacionin si motra dhe me partinë si motra të cilët uh, dërgojnë këtu në Shqipëri trajnues që janë të angazhuar vetëm me trajnime uh, për liderat që këtu përfshihen uh, trajnimi burimeve për njerëzore, komunikimi në publik uh, e më radh. Pra, uh, janë të angazhuar uh, uh -huh. për të përgatitur profesionistë të rinj që janë të një moshe post universitare. Okej. Okay. Edhe që janë të angazhuar në politik ose janë të interesuar të angazhohen në të ardhmen. Njerëz nga për, nga PD-ja pranon aty? Ë uh, nga të gjithë. Nga, nga të, të, të gjithë, nga nga LSI-ja edhe mund ta mirë kuptoja, po, po nga PD-ja vështirë, vështirë, vështirë. Kush është Akademia Politike e PD-së? Është në, në Fakt, në <laughs> fakt në ka në? pasur edhe shumë pjesëmarrës që nuk ishin aktiv në politik ose jo patjetër janë antar të e kuptoj e kuptoj ndërkohë ju drejtori i fondacionit që Malstafa duhet thënë dhe prandaj nuk ja dërgova pyetjet se i kam gjitha të këqija sot më kishin thënë fakt që ka edhe disa pyetje provokative pa të kohë deri në orën 9 që mos të mos të vini ta refuzoni të tani është e përvon it's too late now siç thoshte edhe ajo kënga që dëgjuam pak më parë miq të dashur ndërkohë mos harroni 0692924646 A, a nuk ju shqetëson të fakti që po menit në dretim një fondacion që le themi ishte iniciojnë nga semisht Tahiri? Jo, as pak. Zotit Tahiri ka bërë një punë shumë të mirë që e ka iniciojnë, ka pasur bashkëpunime intensive në momenti që e ka themeluar, dhe për e që kosa e ka dhejkuar a i. Ndrejkës të e në gjithur me zrejnë e popullit. Ndrejkos <laughs> si anas njojt dhe as tjetër në qërkullim, por... Ta ju nuk e shohë zonë në popullit. Nëse ju futo një tim që nuk ju takon në këtë moment, megjithatë ju keni zhvilluar akademinë tuaj politike në 12 qarqe, me projekte, me gjëra, çfarë mund të s'dhëpni atyre që fituan? Atëher ishte një risi, edhe për ne ishte një, një diçka e panjohur, le të themi, sepse nuk e dinim se si do uh, kush do aplikonte apo si do pritej. Uh, fakti që do shkonim në 12 qarqe, që patjetër që kishte sfidat e veta duke filluar edhe nga logistika, organizimi e tërë. Kosto. Uh, kështë kështë kosto, patjetër. Uh, por jemi surprizuar për dinamikën që kanë shumë të rinj, shumë mm rrethe në shumë, shumë qarqe që ne nuk e prisnim. Në pra, ne kishim studentë apo jo? Ja? Uh, një pjesë e mirë e tyre janë profesionistë të rinj okay. që do të thotë që kanë mbaruar studimet dhe tashmë janë pun. në punë. Ë uh, jo patjetër kanë një interes uh, direkt që të mund të angazhohen diku, por janë simpatizant ose donin një vend punë në shtet ata. Ë uh, jo patjetër, jo, jo. Okay. Uh, mund të siguroj që shumica prej tyre kishin tashmë një punë, disa prej tyre ishin të angazhuar edhe në administratë të tjerë në në no. Eko, sektorin privat. Që, që, që në parim që... duket bukur, në parim duket bukur, pa interesa politike etj etj, apo jo? Po. E ishte dhën praktikës ti? Ë, atëherë Në një uh, atër... mënyrë Baris... që ju jeni në një pozicion pushteti zonja Vodo, sigurisht keni edhe një pozicion politike dhe nuk mund t'i thoni gjithë gjatë, por kam bindje në absolute që dikush nga këta ju a ka kërkuar në një gjë, ju a ka shprehur në një kritik, në një kërkesë, në një ankesë, janë gjëra njerëzore. Kërkesat, zore. kërkesat në vetvete nuk janë qia, nuk të këqija, nuk ka asgjë të keq që të mund të Ta faqe, po s'lë pa gjë. Jo. N në në vetvete që të mund të kërkosh një një rekomandime të tjerë, nuk okay. është e keqe. më pas që të mund të rekomandosh dhe të persona të gabuar në vëndet gabuara, kjo është diçka e keqe. Êshtë, jo thjeshtë e keqe, për është krasimisht edhe historia jonë, vetëm në vetëm 90 vite vëtë fundit, ka për shtypin në vë, personi gabuar, në vëndin e gabuar, dhe pas ta i shkonë gjithë dojë për mrekulli, por fatmisisht janë në ambasador të huaj, është edhe reforma ndrejtësi, u bëmë e spak, më duket, duhet a gëzonim, si ishte puna, për shqivja zyra të uajat shtypit që na uronin gjithë dhe ne për spakun, Atër, dhe për organet e reja drejtësisë. Atëherë, është si siç mund ta shikoni, është duke shkuar, është duke ecur, do doja këtu edhe të vija theksin tek fakti sa shumë skepticizëm ka pasur deri tani. Jo, s'ka uh, uh, pas skepticizëm, ka pas vetëm akuza që po tentoni ju ta kapni drejtësinë, po është histori tjetër kjo. Uh, mund të shikoni edhe. Ai shikoi kapur tërë, se tani do të një kapni. <laughs> <ju>? <laughs> Ministri e Ministria e Drejtësisë ka një rol monitorues në në gjithë mm -hmm. Jo, jo ju si më shumë çfarë stafa se ju domethënë. <laughs> Atëherë ka Ministria Drejtësisë sigurisht që ka një rol monitorues në në gjithë fazë. E okay. ke. Duke filluar këtu edhe nga asistimi i ndërtesave të reja, dhe duke bërë të mundur nga dhe duke dhe pjesa logjistike patjetër, por sigurisht ne ruajmë rolin ton uh, neutral mm -hmm. uh, duke lënë që organet e reja të mund të kenë uh, të gjitha opsionet e tyre të mundshme që të mund veprojnë në mënyrë pavarur. Pra, kjo ka qenë edhe rekomandimi i parë dhe Do të bëj një pyetje në fakt me karakter personal, uh, zonja Vodo. Uh, normalisht kur je gazetarë dhe shumë qytetarë drejtohen medias këtu punon me me denoncime, me shqetësimet e tyre, ndodh në njerëz të vështuar të kokë thosh si ka mundësi që ka ndodhur një një gjë e tillë. Pra një shkelje kaq e madhe, kaq flagrante nga ata që paguan po me para tona për të na uh, ruajtur rendin, sigurinë, ligjmërinë dhe gjithçka tjetër. Ë A ju ka ndodhur juve në punën tuaj një ndjesi e tillë, pra që ju i kaloni dosjet në përduar, shkeljet administrative etj etj nga prokuror, gjykatës apo gjë? A ju vendos thonë, ose si ka mund si ka që, ka që ka q... ka q... kafsh këy më vëlla që e ka bërë këtë lloj gjë i i ka bërë një padrejtësi të madhe një qytetari? Atëherë uh, Ministria e Drejtësisë ka mbi një vit e që ka marr edhe timonin e strategjisë kombëtare antikoruptsion ja. dhe ndrytojë tjera një nga boshtet është edhe shërbimi shërbimi me publikun Ta. është aty ku qytetari merr perceptimin e parë dhe okay. impaktin e parë nëse një administratë është e korruptuar ose jo prandaj që uh, jemi përpjekur që të mund të kujrojmë gjithë pjesën e shërbimit ndaj qytetarëve këtu jo vetëm nga uh, qasja e parë që është ajo se si pritet unë qytetar zyrat ku priten, këtu po jam duke folur sidomos për uh, agjensitë e pronave. Ëh. Mm -hmm. Por uh, gjithashtu duke shkuar uh, në inspektimet e dosjeve, që do të thot, vetë kryeministri mori iniciativën që të mund të uh, ngrihej uh, brenda Ministrisë së Drejtësisë një task force antikoruptsion, në mënyrë që uh, në bashkëpunim ku ishin disa zyra të caktuara, ëh uh, që të mund të inspektojnë dosje të ndryshme. Dosje, okay. Dosje duke shkuar e, tek po marr një shembull tek ZRPP, Aluiz në më radh, në momentin që shihet që një në punës i këtyre agjensive mm -hmm. e, ka dosje të prapambetura dhe nuk dita ta i është kërkuar shpjegim dhe në momentin që nuk është e shpjegon, fillojnë edhe inspektimet për të parë se çfarë ka ndodhur. Në shumicën e në rasteve, më pas kjo është iniciuar nga vetë denoncimet e qytetarëve. Okay. Pra, një pjesë e mirë. Po denoncime e... për sistemin e drejtësisë ka pasur? Se atër, për ato u parimisht. Uh, Atëherë denoncimet janë konkrete, janë okay. aty ku qytetarët përplasen më shumë, pra në momentin që përplasen Uh, që kanë një rast në gjykat, aty ne nuk kemi një rol dhe sigurisht që i themi që është jashtë kompetencave tona. Okay. Është tashmë në kompetencën e gjykatësit për katës që të mund të atë që edhe jo, një të dosë. Gjykatësit janë vënë në diskutim, se ndërko uh, rjeta e imët e vetingut uh, është mbushu plot me peshqë të malësive të ndryshme. Uh, dhe në fakt duhet jetë Ashtu, sepse unë jam e bindur personalisht, duke ndjekur edhe në nivel teknik strategjin komptare antikorupcion, anti, anti okay. që nuk ka korupcion të math apo të vogël dhe korupcion që duhet denoncuar më pak dhe do denoncuar më shumë. Korupcionin betet korupcion, abuzimin betet abuzim dhe jam e bindur që kush arrinë të mund të kryej një abuzim të vogël, arrin të kryej një abuzim edhe më të madh nëse do ishte në të një pozicion si, për ta bërë një gjë të tillë. Prandaj edhe si, si. ë uh, e kemi quajtur strategjin dërë sektoriale, pra që prekt gjitha fushat. Mërte. Korupcioni ndodhë ku do. Mm në shëndetësi, në në arsim, në administrat, në gjukata, kudo. E kuptaj. Oke, okay, mos të futemi shumë në politikë, të i këthemi pak akademisë. Politike të fundacionit që malë stafa mishë të dashu, që është një nga këto satelitet të kuptim në kuptimin e mirë fjallës. Nuk besë se ka konotacion negativ fjallës satelit, pjesë e orbitës së... Uh, Parti Socialiste, rilindjes si e keni? Ku kë preferoni këto kohë? <gjë> Atëherë ka pak rëndsi kjo. Okej, okay. De... keni tre fitues keni... me projekte për ndryshimin në komunitetet e tyre. Çfarë nuk kupton kjo? Atëherë, uh... Qëllimi nuk ka qenë vetë për të bërë një trajnim një herë në vit apo dy herë në vit e merradh, por ka qenë që të mund të identifikojmë edhe potencialet e reja. Pra të gjithatë që nuk kanë pasur mundësi që të mund të identifikohen në një mënyrë apo në një tjetër, i kemi kërkuar që të mund të jem proaktiv duke okay. identifikuar një problem. Ëh uh, deri tek identifikimi i një problemi mund të jetë deri diku e thjeshtë. Pra uh, po marr një shembull në fshatin X nevojitet një urë, deri këtu mund të jetë shumë e thjeshtë. Ajo që është më e komplikuar është që ta hartosh si si projekt. pra, të, të bë të bësh të mundur okay. që vetë këta profesionistë rinj apo të japin të, të, të ofrojnë e tyre. Të mund të ofrojnë zgjidhjen e tyre duke hartuar një projekt që më pas me të cilin mund të aplikohet për një financim nga jashtë. Në kuptoj. Ndërkohë ju i keni trafitues apo jo? Me çfarë projektesh janë? Po, uh, janë uh, kemi Në fakt ishin 12 13 fitu, fitues, A, për, ishin edhe për çarkë tjetër, do të Dhe dy nga Tirana duke pasur uh, iden e çarkut po. Mm -hmm. Dhe uh, secili prej tyre ka paraqitur nga një projekt, uh, tematikat nga më të ndryshme, duke filluar nga urbanistika, infrastruktura deri tek çështjet sociale çmimi par u fitua nga Akademia Politike Fier, okay. i cili paraqiti problematikat e grave të qytetëndrave të mi. Nuk doa kjo kënga, po. Jeni me origjinë nga Fier? Jo, sigurisht, po pse jo? Po kemi shok atje ja, dhe shoqë. Po. Çakut. Shumë shumë të shumë të mirë. Çu shum, shum shum po, shumë të, po, shum të mirë dohet do të do <laughs> thoja se na doli nga shpirti kjo, po po Akademia Politike e Fierit fitoi projektin çmimin e parë me projektin për dhe, dunuara, dhe, për gratë dënuara dhe dhe, dhe dhe problematika ishte më shumë e shtruar në aspektin e strehimit. Okay. Shumë herë flasim për fenomenin e grave të dënuara ndërkohë që nuk nuk arrim dot të identifikojmë problemin numër 1. Pra, një grua e dënuar, një nga nevojat e para nuk është në vetë vetë denoncimi i partnerit ose i bashkortit, se sa është strehimi. Kjo, kjo është nevoja prioritare. Pra ndaj dhe është... Po se si të mos një... në zonat marginalizuara, apo shumë të ekonomike, se ku mund të rrimë këmbesh në aspektin jetësorë. Pa tjetër, edhe shumë ojo fë që në fakt janë të tashmë të strukturuara në, në qarqës të ndryshme, nuk funksionojnë si duhet, pikërish sepse nuk kanë mundësi që të mund të ofrojnë një strehim. Sigurisht, sigurisht kur vjen puna te parat, duhen ato të shkretat përveç dhunës në grave, çfarë keni në projektet që ju ka mbetur, ju ka prekur, ju ka bërë përshtypi, ju ka pëlqyer, e keni mbështetur me kënaqësi? Atëherë, Akademia jan... Politike e Tropojës, për shembull, jam kurioz, çfarë ofertë kishte ose e Kuksit se me çaj mm -hmm. ke keni, kështu që uh, <të> po, <të> <të> tani nga që ishin disa projekte dhe nuk mundi. Jo, po që nuk e, e nuk e diskutoj që si mbajmë mund të gjitha, se vendoshim por ishin disa ishin preknin ose tematika sociale ose pjesën e infrastrukturës. Pra, ë dy boshte kryesore që mund bëhe të bëhej një ndryshim i caktuar në komunitet. A do keni në 2019 -në, a, Akademi Politike dhe do vazhdoj Fondacioni Qemal Stafa? Po. Pa tjetër, pra kemi si qëllim që të mund të organizojmë akademi gjithmonë në përqarqe, mm -hmm. me i den që të japim një mundësi të gjithë atyre që vinë nga disa zonat saktuara që në mbase edhe nuk i lejojnë familje dhe tyre që të mund të marim pjesë në këta aktivitete. Uh, edhe sepse në shumë provinsat saktuara mund të konsiderohet dhe një tabu që të mund të lënë uh, vajzat e tyre për shëmull që të mund të bëjnë një trenim të reditorë dhe që të mund të flenë... Situatë e rëzikshme. Uh, ja, është. <laughs> dhe prendaj që është jemi duke duke thyer këtë lloj tabuje gjithashtu që uh, të mund t'i japim mundësi të gjithë atyre që uh, meritojnë të kenë një shans. Nga këndështrimi juaj si Qemal Stafa dhe si Ministri e Drejtësisë, cili është qarku më problematik në i këndështrim kompleks, si kur ishtë ligjor, infrastrukturor, socialet e tjerë, ishtë Shqipërisë? E keni çaj informacioni. Pyetje. <laughs> kishe. Është kishen <laughs> parim si pyetje. atëherë un kam pasur shansen që të mund të vizitoj pak nga afër, uh, në fillim si zëvendës ministre gjatë gjithë vitit në fakt me inspektime që kemi bërë tek uh, agjencitë tona pronave apo tek institucionet tona të varësisë. Të institucionet e varësisë, po. Edhe uh, si drejtoresh e fondacionit gjithashtu uh, duke qëndruar atje Mm -hmm. në fundjavë dhe mund të them që sigurisht që nuk ka një nuk ka ri dot të identifikoj një qark që ka uh, problematika absolute dhe shumë të dëshpëruara nga jo. qarqet e tjera. Ne jemi mas gjermanis uh, plus po çu pak më <laughs> pak më italikush është. Uh, Atëherë çdo uh, çdo qark ka problematikat e vet apo tjetër. Mm -hmm. Edhe e, duke qenë që ne kemi edhe një disa karakteristika gjeografike shumë të ndryshme, shumë me me një varietet stë, shumë të pasur, patmërsisht mm -hmm. për ne dhe kjo e bën të pak rasushëm një qark nga një qark tjetër. Në kuptoj. Ndërkohë, kjo është periudha uh, më e keqe për të punuar në Ministrinë e Drejtësisë, është një periudhë ku ka pak lekë dhe shumë punë, por flas në mm -hmm. sensin praktik për çunat që ndjekin nga ekrani dhe vajzat sigurisht jeni uh, të mërsisht të angazhuar të gjithë sektore tuaj me kuadre të, të rinjë ligjor është reforma në drejtësi ndërko ju është nga rkuar në varsi loj loj institucionit dhe përpërpishin i të bërë nga e para uh, si keni punë aty brënda një mm -hmm. uh, sigurisht që kërkon aftësi menaxhuese shumë të mira. Multitasking në, uh, serioz. Multitasking, po, <laughs> intensiv. Uh, un jam e bindur Uh, për ditë shka që e kam thënë gjithë vërshdimisht që nëse nuk ke një staf më bështetës që të mund të asistoj gjithë gjithë kohës, uh, nuk mund të jesh një një lider i suksesshëm. Mm -hmm. Prandaj që patjetër administrata është kyçe, është roli kyç dhe është përgjigja për suksesin e një lideri të caktuar. Ose dështimin e tij. Ose dështimin e tij. Prandaj uh, dhe uh, kemi pasur në fokus gjithashtu edhe reformën në administratë. Si që dini që një nga 5 pikat, një nga 5 prioritetet e Komisionit Europian ka qënë pikërisht edhe reforma në administratë. Problematikat në administratat shtetërore nuk i ka vetëm Shqipëria, i kanë të gjithë uh, vendet, madje edhe vendet më të zhvilluara, dhe vet presidenti francez Macron. Pse edhe uh, në Francë uh, punojnë militant? Uh, Sigurisht. Atëherë, <laughs> të të punsosh, uh, mua nuk më shqetëson uh, jo, punësimi jo, i një militanti në vetvete sa më shqetëson uh, personi i gabuar, edhe performanca e dobët në vendin e gabuar, sepse në normalisht nëse më rrosh në vendin e gabuar, edhe performanca do jetë e dobët. Uh, por uh, sigurisht që kërkon një menaxhim shumë të mirë për të kthyer edhe pyetjes. Uhum. kërkon një menaxhim të tillë uh, që deri tani është uh, ka arritur tezi me sukses sepse ka pasur një punë intensive nga ana nga ana duke filluar nga ministra uh, nga uh, kabinet dhe nga administrata jon uh, sigurisht që ishte sfida e fillimit uh, në para një viti le të themi ose para një viti e pak, uh, e pak. Uh, kur duhet të ngrinim strukturat e reja. Sigurisht që aty mbaj um, mend që uh, u uh, u desh që të mund zëvendësonin pak njëri tjetrin, që të mund bënim edhe punë që ju patjetër uh, mund duhet të të bënte një drejtori i caktuar apo një sigurisht, sigurisht. specialist i caktuar. Toni Gogun si e kemi? Shumë mirë. Shumë mirë, si mos të jetë shumë mirë. Mbaj mend gjithë Toni Gogun, zotrin, zonës ministrin, kolegun e zonës Vodo me pamjen e tij krejt të praktikisht e pali ushtria jo pamje, por jo të ministrija drecisë e e përshëndesim, personaj shumë interesant i kse, nga të interesant të administratës tonë aktuale, duhet të apranëm këtë gjë. E vërtet. Dita më e vështire punës të ojtë cilë ka qënë? Oh. Kjo është... Pa të edhe këtë pyetje nuk e prisen. Sigurisht. Ka pasur shumë ditë sfiduese. Një që keni shkuar në shtëpi, e keni mbajtur veten se ishte në punë, por kur shkuat në shtëpi menduat çaj, mos çaj, çaj. Nerva tel. Nuk e thënë sigurisht, sepse po ja kursejm vështirësinë apo jo, përgjigjuni lutem. Nuk më vjen ndërmend një ditë specifike. Dy pyetjet e fundit më të rëndësishme të këtij programi, e para, çfarë do të shikonit në këtë emision mëngjesi më shpesh, më shumë rregullisht ose herë pas here. Unë jam e surprizuar, them të drejtën. Nga kameramani ju sigurisht të gjithë të pamë kan. <laughs> Përveç kameramanit që është shumë i mirë, por uh, më pëlqen edhe stili që drejtoni. Faleminderit shumë. Uh, nuk uh, nuk kam ndjekur shumë, jam e jam e hapur me ju, por Më um, me siguri që do jetë një nga emisionet e mia të preferuara në vazhdim. Që ta keni parasysh ndaj u bindet se ky është një nga emisionet e të mira të gjithë. Absolutisht. Sigurisht, sigurisht e di, e ndjej që tani që do marrësojnë pa ekzuar këtë vit <laughs> vetëm për këtë pyetje sot. Ndërkohë miq dashur, ta me duar të rkitë siç po bën regjia në këtë moment e zonjën Teuta Voto, zëvendës ministra e drejtësisë, si drejtoresh e Fondacionit Qemal Stafa, Erdi për na folur për Akademinë Politike e cila mbarohet për këtë vit, por kismet nëse e keni me qef dhe keni ca bindje të caktuara mund ta aplikoni sërish vitin tjetër, do vazhdoj si projekt. Zonja votë edhe një herë faleminderit dhe ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit.